Büroja kontare hetimit një sot zyrtarisht punën, me anë të një mesazhi ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë e ka cilësuar marrjen e detyrës në krye të BKH Aida Hajnës si një hap shumë të rëndësishëm në sistemin e drejtësisë dhe ka vlerësuar profesionalizmin e saj si drejtuese e parë në këtë institucion të rëndësishëm, teksa liston provat që ka kaluar për të mbërritur në majën e FBI-së shqiptare. Sot zonjusha Ida Hajnaj merr detyrën si drejtuese e parë e Byrosë Kombëtare të Hetimit. Ky është një gur i rëndësishëm kilometrik jo vetëm për sistemin shqiptar të drejtësisë, por gjithashtu për gratë në rolin drejtuese. Në përputhje me kërkesat e ligjit shqiptar, Hajnaj përfundoi një program trajnimi posaçërisht të krijuar nga programi ndërkombëtar i ndihmës së trajnimit të hetimit kriminal në Shqipëri, të fokusuar në procesin përzgjedhjes të hetuesve të BKH-s në etikën profesionale në BKH, në procedurat e disiplinës në BKH, në përforcimin e forcës dhe armëve të zjarrit, rregullore mbi përdorimin e poligrafit në BKH, në marrëdhëniet e BKH-s me policinë e shtetit dhe mbi rolin vëzhgues të komisionit ndërkombëtar. Ne përgëzojmë Shqipërinë për marrjen e një hapi më tej drejt drejtësisë, që shqiptarët kërkojnë dhe meritojnë, shkruhet në njoftimin e ambasadës së SBA-s. Pas 8 muajsh verifikimes, pak zgjodhje e dahajne në krye të BKH-s. Kështu FBI-ja shqiptare me miratimin e KLP-s do të drejtohet nga zëvendës drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Hajnaj mori detyrën pas përzgjedhjes në një proces që nisi me 40 kandidatë dhe në fund mbetën vetëm 4 finalistë. Aktualisht në SPAK që prej krijimit janë 180 kallëzime, si dhe procedime penale të regjistruara për korrupsion nga zyrtarët e lartë dhe krime të rënda. Këto dosje priten që të ndiqen nga oficerët e Byrosë Kombëtare të Hetimit.